ndodh që pjellë po vjen në nazion edhe në të tjere. Mos, ku kam nerva unë, ku kam mos kemi përqendrum te ajo, moj. Po për atë po, po për atë po rri kështu është mirë. Ej, më nuk më tregoj më ashtu zemra. Ua ti i përqendrum, zot më ma. Sekundi kushton të viqe zemra, jo, sekundi. A ke marrë seriozisht ore Jozi? Po lëre mos ajo nuk është fare shtatzënë. Pa marrë se në betona. Me qenë shtatzënë. Zemra janë dy gjona. Që është shtatzënë, po për këtë natë, në qoftë se nuk është shtatzënë, që me e besën të kam bërë që të dush. Po lëre. Po si na sollën shtatzënë këtu? Po prit pra, janë dy gjona, se tha dhe Gjesti, tha, a i në terezi, tha. Po, janë dy mënyra. S'ka rrugë të mesme këto. Ose është, ose s'është. Ah, vërtet. Prit një minutë, prit ta shpjegoj mirë. Mm. O është, ose është. Qa flet më nërë Kati me pjellë, po, prit një minutë, prit, prit. Të lutem, prit, prit pra. O është, ose është gati me pjellë. Se ajo shtatzënë është e sigurt. Po tani, prit një minutë, të lutem, të lutem. Tani nuk mund ta lej unë ta nënvlerësoj këtë gjë, se është jetë ajo, nuk është hekur. Po mirë, ajo nuk Nuk është se po ruaj unë një valixhe me lek aty ose një një atë të Po kafes. mirë, ajo do jetë këtu deri në sa ditë? Edhe tre ditë Edhe tjera. ja dhe nesër. Okej, edhe dy sot, nesër dhe gjithë ditën. E, ma i çak ma. Sot edhe nesër. Gjithsi. Edhe nesër ditë edhe natë. Qa është nesër? E hone. Edhe të martën do jetë deri në Ja, darkë ja, këtu. s'ka shanse në prime. Po mirë, ajo do të vazhdoj të jetë këtu. Tani, kujdesemi gjatë ditës tani, për të. shi.